Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sonde. Pas dakordsisë dy vendeve për ta dërguar çështjen tek drejtësia ndërkombëtare e kryesisht tek gjykata e Hagës, mendoni se Greqia do të jetë ajo që do të përfitojë për Shqipërinë? Se kurse ne kemi thënë në deklaratën tonë, kjo mënyrë të vepruarit është në fitim të Greqisë. Jo në kohë Greqia ka zgjedhur këto hapa për të bërë, dhe fatkesi Shqipëria dhe nga një përja mundëson bërë këtyre hapave që janë në dëmën e Shqipërisë. Ne kemi seruar në deklaratë. Greqia nuk ka të drejtë të zjerohet aty ku nuk e lejon gjeografia dhe ligjet e kombëtare. Kur ti politikisht, a priori, janë një të drejtën e Greqisë, do thotë ke hequr dorë nga territori yt i lishëm në detë. Për fatë të keqë u vërtetua sot, edhe dje në fatë, edhe sot u vërtetua ajo që ne kishe planuar qysh në takimin e ministrëve të jashtëm. Pra që Shqipëria nuk po e konteston këtë hapë që dëshëron këtë pretendim grek për të zgjeruar në ditën e njëmë. Mos kundërshtimi i Shqipërisë do thotë që Greqia faktikisht mund të bëjë hapin e zgjerimit dhe më pas të shkojë në Hagë për të folur për delimitimin e kufirit, por duke u nisur nga 12 milja detare të Greqisë që tashmë është fakt. Këtë dëshiron të bëjë Greqia. Shqipëria duhet të kundërshtojë zgjerimin e Greqisë me 12 milja në jonë për para se të shkohet në Hagë. Po mirë, zoti Sulsarova, vlerën të pyes, nuk është bërë mjaftueshëm. E qartë, po nuk është kundërshtuar mjaftueshëm ky fakt nga ana e qeverisë shqiptare, në sensin që kjo duhet zgjidhet vetëm përmes një gjykate ndërkombëtare, përmes drejtësisë ndërkombëtare dhe nuk mund bëhet në mënyrë të njëanshme nga palët. Për kundrazi, neve kemi një kryeministër i cili kish në fillim foli sikur ishte kryeminist i Greqisë. Ai tha po ato fjalë që tha kryeministri grek. Tekstualisht tha, Greqia ka të drejtë të zgjerohet në ditën e jonë. Në fakt, Shqipëria në ditën e jonë ka 12 milje sepse kështu ja lejon gjeografia e saj. Dhe zgjerimi i Shqipërisë në 12 milje është pak kontestueshëm. Greqia deri tani ka vetëm 6 milje detare në ditën e jonë. Lind pyetjet, është pyetje e thjeshtë. Pse Greqia se ka bërë më pak të hapë? Sepse ajo e ka ditur që nuk mund ta bëjë. Por duke marrë një miratim para prak politik nga Rama, Greqia tashmë është e gatshme ta bëjë të hapë sepse e di që Shqipëria nuk do ta kundërshtojë. E qartë. Urojë që kjo të mos ndodhë. Në vim të kësaj që ju po thoni, sa duket kjo është një tentativë për të lëshuar territor, për të bërë pazare të radhës me fqinjet, për të marrë pushtet. E qartë. Pra duke dhënë shtet, pa duke dhënë drejtor dhe shtet, në këta politika që i ne kemi, sugurojnë pushtet. E qartë. Zoti Sulsarova, në vim kësaj që ju po thoni, si lexoni deklaratat e Mitsotakis dhe Dendias vendin fqinj pas vizitës së zyrtarit grek në Tiranë? E një është për të ardhur keq që ne, si shqiptarë të Shqipërisë, sqarohemi nga deklaratat që thënë fqinjet e tyre për politikat e tyre të brendshme. Pra atë gjë që e tha Ministri i Jashtëm i Greqisë dhe Kryeministri në debatën e tyre të brendshëm në kuvend në parlamentin e tyre, këtë gjë duhet ta thoshte Kryeministri ynë në takimin me ministrin e homologun e tij grek ose në parlamentin e Shqipërisë. Pra këto hapa që thot Greqia duhet i thoshte Kryeministri ynë nëse ka rënë dakord për këto hapa. Nëse jo, duhet ta thot. Duhet bëj një deklaratë politike të thotë që jo, nuk ka këto hapat për të thënë ne kemi rënë dakord me Greqinë. Mirë, e qartë, po në rastin konkret ku ndodhemi, në gjendjen aktuale, qartazi duket vullnet i palëve për ta çuar përpara këtë çështje në gjykatën e Hagës. Ju thoni se natyrisht që palët mund të drejtojnë gjykatës Hagës vetëm pasi kanë arritur një marrëveshje paraprake me syre. Por ndër pasi duhet i bëjnë vetëm pyetje, pra kjo është deklarata e lëvizjes vetëndosi. Por ndërkaq, nëse palët shtrohet pyetja konkretisht para shqiptare, i shtron pyetje gjykatës Hagës nëse mundet të zgjerohet kufiri detar i Greqisë me 12 milje dhe gjykata Hagës do të shprehet jo, nuk do ta konsideroni këtë çështje zgjidhur teorikisht? Edhe një herë, ka rënë dakord për të shkuar së bashku në gjykatë, për të shkuar së bashku me një dokument, ku do jenë përfshira çështjet e dy anshme. Unë nuk besoj që Greqia pasi ta deklaroi këtë gjë, ju e dëgjova kryeministrin grek. Ai tha, është një deklaratë, është një drejtë sovrane e Greqisë. Pra Greqia nuk e diskuton zgjerimin e saj me Shqipërinë.
pra mba se ta bërë këta avrëshia, atër se bashkë me Shqipërin të bërë një listë qështesh, pezu, për qështën e delimitimit kufitar, dhe të shkërë së bashku në Hagë. Pra Shqipëria nuk ka shanse ta ngrejke gjë bashkë me Greqin, pas e Greqia ta këtë bërë të ashtë me fatë. Sepse Greqis shkurt nuk intereson këtë gjë. Po, praktikisht, ju cila dhe ishe zgjidhja optimale që propozone që ta bëjt e Shqipëria, një kosisht? Neve nuk duhet të bëjmë asë ndoj premtimit dhe Greqis. Nëse Greqia e bënd hapin zyrtar, pa të një kemi deklarata politikar në Shqipëri, nëse Greqia e bënd hapin zyrtar për të zjeruar në vitin njërë në 12 milje, dhe këtë akt e depositon në OKB, Shqipëria duhet të kontestoj këtë hap në OKB, sepse vërtet në atë apsir detare nuk ka vënd për zjerimin grek. Sepse preken ure teritorial, zonë ekonomike të suzive e Shqipëris. E qartë. Pra, kjo nëse pastaj, pra nëse Greqia sërish e vazhdo në këtë hap, atëre Shqipëria duhet të kontestoj një gjykatë ndërkombëtare. Është gjykata e detit ajo, që është me përshtatshme, sepse vetë konventa e detit e prashkon këtë gjykatë si një solucion i cili zgjidhet mos marrëveshjet. Për është gjykatë ekspertizë pikërisht për këto raste. Ajo e Hagës. Ajo e Hagës këto raste i shfryton, po do ishte më e specializuar për mendimin ton, një arbitrazh ndërkombëtar ose një gjykata e detit që është në Hamburg. E qartë. Zoti Sujsarova, ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Falenderoj juve.